probleme me zorët, përdorni sheg. Është shega qelsi i suksesit kundër sëmundjeve kronike intestinale. Kjo është shpresa që jepet për përmirësimin e kurimit në të ardhmen nga një kërkim i ri i universiteteve indiane dhe amerikane që shprehin entuziazëm për rezultatin. Shega përmban një molekul që quhet urotilina dhe sipas analizave rezulton se forcon ndjeshëm funksionet e barierave intestinale, ulja e të cilave lidhet me sëmundjet e krohnit dhe kolitin ulceroz. Studimi është publikuar në një revistë shkencore dhe në të shpjegohet dhe mekanizmi me të cilën kjo molekule shegës ndikon në mbrojtjen e zorëve nga këto patologji kronike të cilat janë problematike për miliona njerëz në mbar botën. Studimet vijojnë dhe janë përqendruar në krijimin e trajtimeve kundër sëmundjeve të zorëve, duke shfrytzuar pikërisht përbërësin që gjendet tek fruti shegës.